Nëse Vučić vjen pa leje në përfshinjen zyrtare në Kosovë, do të arrestohet. Është ky reagimi i ministrit të punëve të brendshme Xhelal Zvelça pas vendosjes së disa postrave provokues në veri të Kosovës, ku thuhet se po presin presidentin e Serbisë të vijë, duke i quajtur atë komandant. I pas kanë gjetur tinës gjatë natës disa postera në veri të Kosovës. Aty thonë që po presin presidentin e Serbisë të vijë, duke i quajtur atë komandant. Nëse është nisur pa kërkesë të ministrisë sonë të jashtme, edhe ne po e presim të vijë dhe pastaj mund ta vizitoni në burg, kur ai tashmë ka disa miq të tij. Shkruan ministri Zvelça. Komandant suprem po të presim është mesazhi që lexohet në postrat e vendosura rreth veriut të Kosovës e që shoqëron edhe foton e presidentit serb Aleksandar Vučić. Imazhet janë shfaqur në Mitrovicën e veriut, Leposavić, Zvečan dhe Zubin Potok në katër komunat e banuara me shumicë serbe. Zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e veriut, Veton Elshani, konfirmoi për Radion Evropa Elir se autoritetet kanë nisur hetimet për nxitje të urrejtjes.